Më pëlqen ideja e RDK-s dhe një zgjatjenseles ku thotë se stop. Tani keni bërë çka keni bërë me shqiptarët e Maqedonisë, po më thashë do të shkojmë në federalizmin e Maqedonisë. Dhe ato janë ideja për të përshëndetë dhe për të përkrah. Çka do të thonë federalizim? Federalizëm? Ndonjë? Jo, ndame, nuk na, Po. pa ato vendim marsët e Po. Komitetin Ndërkombëtar, nuk mund të apojmë një qo, po mund ne në sozat e kockave të shahut të kërkojmë, din si si lohet, ja shtatim e kockave të shahit nuk Nuk që mund si të shmendal. regull, ma nuk shme dalë, federalizmi, konfederalizmi është, janë shembuj që edhe shtetet Komitetit Evropian, kur kanë pas konflikte etnike, i kan stagnu problemet më Ashtë të eshin. zgjedhja problemit federalizimit i Maqedonisë? Unë e shoh si zgjedhje të vetme federalizmin e Maqedonisë.